Çdo shqiptar kërkon sot përgjigje për pyetjet e mposhme. Pse u ngrit alibia shtetërore e Mushkonjave për të mbuluar këtë formë trafiku të drogës? Pse kryeministri foli për Mushkonja dhe insekte të tjera të cilët fluturonin hapësirën ajrore duke mohuar kategorikisht mundësinë e përdorimit nga narkotrafikantët të hapësirës ajrore për trafik të palishëm droge? Cila ishte arsyeja e këtij qëndrimi të nxituar dhe të papërgjeshëm? Pse nuk u mor asnjë mas për të verifikuar informacionet mbi përdorimin e avionëve të vegjël për trafik droge? Cili është roli i organeve shtetërore në këtë çështje dhe çfarë masash kanë marrë ato për parandalimin dhe goditjen e këtij fenomeni?